14 maj, bashkëfitojmë numri 1. Njësi është? Po njësi, njësi. Ti unë jam lojnjate dhe ju njo shumë mirë. Lajja Partizani. Shala me fitore o zëmë. Ajde, shala fitoni. Po pa tjetër. Urime, urime. Skakët. Të gjithë bashkë do e arim. Faleminderit. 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 Dallesh me fitore. Faleminderit. Të gjithë bashkë. Hajde urime, urime. Suksese. Faleminderit. Çfarë? 14 më ka këtu. E ke familjarisht. S'ka nevojë fare punë. Faleminderit. Vi provokant me ti fare. Faleminderit. Pa të njohur fare.